Mirëpo na e kemi një përgëzim prej pejgamberit alejhi salatu wassalam, saqë e përmendin shumë historianë se në mesin e paralajmërimeve se pejgamberi do të vdesë dhe ju ka është afru vdekja, e urdhëron Allahu gjithashtu me dal edhe te varrezat e Uhudit, me i përshëndet dhe banorët e Uhudit, pastaj ka kthehet, thotë wadidtu law annani ra'aytu ikhwani. Kisha pas qef me i pa vllaznit e mi, sikur po i thot Ebu Hurejrës edhe shokëve tjerë, unë po vdes, kisha pas qef me i pa do që do të vinë pas vdekjes time, po s'po i shoh ata. Edhe i thojnë o i dërguar i Allahut, a nuk jemi na vllaznit e tu? Thot ju jeni shokët e mi, domethënë, përveç që jeni vllazni, ju kam edhe shokë, ndërsa vllaznia me për cilën të ka marrë malli, janë ata të cilët do të bëhen musliman, do të më besojnë mua dhe do ta përqafojnë këtë fe pa më pa mua. I thojnë o i dërguar i Allahut, po qysh i njeh këta njerëz ti? Qysh i njeh këta njerëz që s'i ke pa kurrë? Thot, i njoh përmes gjurmëve të sexhdes edhe të avdesit. Në ringjalljen ditën e gjykimit, balli ku e kanë vendos kryt në sexhde ju ban dritë edhe në bazë kësaj drite e di që është umeti jem, edhe shkoj e marr dhe afroj për me i dhon ujë te kroni, te krojem. Të nderuar vëllezër, ky është ngushëllimi për neve. Vdiq pejgamberi alejhi salatu vesselam, mirëpo mbet shëmbëlltyra e tij, mbet syneti i tij i gjallë, syneti edhe tradita dhe historia më e rujtun, më e saktë, më e mirë për gjithë ata të cilët ndoshta gjejnë arsye se sikur ta kisha pa pejgamberin, si të isha taku me pejgamberin, s'na i dha Allahu këtë mundësi, na i dha sunetin e kemi të gjallë, i kemi fjalët e tij, i kemi mësimet e tij, pikërisht për neve këtu fillon sprova. Këtu fillon sprova me pejgamberin alejhi salatu vesselam, ndërsa ata që ishin gjallë me ta sprovë e kishin se a e rujnë, a janë në gjendje me dhon jetën edhe me mbrojt pejgamberin me pasurinë e tyre dhe me trupin e tyre, me familjen e tyre, ndërsa Sprova jonë është sot a e rujmë sunetin e tij, a i rujmë mësimet e tij, përderisa themi se jemi umeti i Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj sa jemi përmallu na për këtë njeri? Sa jemi përmallu për këtë njeri i cili ditën e gjykimit do të harron gjithçka për neve. Gjithçka do të harron, do t'i harron sikletet, do t'i harron trishtimet e ditës gjykimit, do t'i harron britmat, edhe madje është i vetmi pejgamber që shkon te Allahu edhe kërkon ndërmjetësim për umetin e vet, për ty edhe për mua. Sa jemi përmallu na, sa më tepër që përmallohemi, aq më tepër e pasojmë, aq më tepër sunetin e tij e jetësojmë dhe sa më tepër që i veprojmë këto, atëherë do të jemi me ta, do të pimë ujë prej kroit të tij, ai i cili pen ujë në këtë krue nuk do të e, nuk do të etet kurrë, do të thotë nuk e kap mo zjarri, sepse zjarri e et njeriun, ndërsa pimja e ujit në këtë krue nënkupton që nuk e përfshin këtë njeri zjarri, sepse nuk etet më, nuk e kap.